Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Përshëndetje të dashur shikues dhe dëgjues të nderuar të Radio Televizionit Online, Drita e Kuranit. Si gjithmonë, falëndrimet tona shkojnë për Allahun e madhëruar, i cili është një dhe i vetëm, paqja, bekimet dhe mëshira e Allahut qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë pasuesit e rrugës së tij deri ditën e fundit. Paqja, bekimet dhe mëshira e Allahut qoftin mbi të gjithë të dërguarit e tij, që qoftë i lavdëruar. Ju përshëndes edhe sot në përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Tema që kam përzgjedhur për trajtuar për ditën e sot më ka të bëjë pikërisht me gjuhën tonë, me rreziqet që sjell ajo, por jo vetëm, pasi edhe organet e tjera të trupit apo shqisat të tjera të trupit janë përgjegjëse për atë që flasin, duke argumentuar atë nëpërmjet ajeteve të Kuranit Kerim dhe haditheve të profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij. Lutim Zotin Madhëruar të na bëjë prej atyre të cilët marrin mësim nga ajetet e Kuranit, por edhe hadithet e profetit tonë të dashur. Kështu që nisim me trajtimin e kësaj teme edhe ditën e sotme. Falëndrimi më i mirë që mund të bëjë njeriu është pikërisht falëndrimi për shfrytëzimin e mirësive aty kur dhuron krijuesi, dhe të bëjmë ato vepra që ta kënaqin Allahun e madhëruar, dhe të mos i shfrytëzojmë ato për vepra dhe ta zemërojmë atë, por të shfrytëzojmë duke bërë vepra të mira, të cilat i shërbejnë krijesave të Zotit, por edhe vetes tonë. Allahu i madhëruar në Kuranin Kerim thot: Bismillahirrahmanirrahim. Ato ditë që të dëshmojnë kundër tyre gjuhët, duart dhe këmbët e tyre për çfarë kanë bërë. Sure Nur, ajeti 24. Në një tjetër ajet kuranor, Allahu i madhëruar i detyron robit duke i thënë, pikërisht për këta gjendje të cilat ne shfrytëzojmë, se ai, pra Allahu, ju ka nxjerrë nga barku i nënave tuaja e ju nuk dinit asgjë, dhe ju dha të dëgjuarit, të parët dhe zemrat që të jeni falëndërues. Lexojmë në surën Nahl në ajetin 78. Ky ajet, pra ajeti 78 i surës Nahl, përmend një prej mirësive të mëdha të Allahut të madhëruar për njeriun. Ai ka dhënë njeriut organe, fuqi e gjymtyrë për ta vazhduar jetën e tij materiale dhe atë shpirtërore. Në fund ajeti thotë që njeriu duhet të jetë falëndërues për këto mirësi të krijuesit fuqiplot. Po ta analizojmë edhe më tej këtë ajet kuranor, do të kuptojmë se edhe trupi e veçanërisht organet e tij kanë të drejta. Duhet të kuptojmë se ato të drejta Allah i madhëruar përmend për të mirën tonë, pra ato janë për të adhuruar Allahun dhe të shpërdorim aty ku urdhëron Allahu. Sigurisht, njeriu mund të përdorë gjuhën, syrin, veshin, dorën, këmbët, barkun dhe organet e tjera për të kënaqur Allahun dhe lart qoftë për të zemëruar atë, për të mirën dhe për gjunahe. Këto organe, këto gjymtyrë janë portat e xhenetit ose të xhehenemit. Është në dorën e njerëzit që t'i bëjë ato adhuruese ose mëkatare. Në organet dhe në gjymtyrët tona duket edhe besimi ynë tek Allahu i madhëruar. Nëpërmjet tyre, pra veprave që veprojmë anë të gjymtyrëve, zbulohet se sa i fort apo se sa i dobët është besimi ynë. S'ka dyshim se gjuha është një copë e vogël mishi dhe shkaku i hyrjes së njerëzve në xhenet ose në xhehenem. Edhe pse e vogël si organ, gjuha mund të kryejë të keqen e madhe. Në Kuranin e Shenjtë, Allahu i madhëruar thotë: "A nuk e kemi dhënë në atij dy sy, edhe gjuhë, edhe dy buzë?" Lexojmë në surën Beled, në ajetin 8 dhe në ajetin 9. Të shumta janë edhe hadithet e profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, që lajmërojnë për rreziqet që sjell gjuha tek njeriu nëse nuk e ka të nënsundimin e logjikës. Pikërisht për këtë, profeti i dashur na drejtoi duke na thënë se mëkatet më të shumta të birit të Ademit janë në gjuhën e tij. Në një tjetër hadith të tij lexojmë se: "Mbaje gjuhën tënde, sepse është një sadeka që jep për veten tënde." Në një tjetër hadith profeti thotë: "Robi nuk e njeh të vërtetën e besimit derisa të ruaj gjuhën e tij." Por edhe Imam Aliu këshillon në lidhje me ruajtjen e gjuhës, kur thotë se: "Burgose gjuhën tënde,
për para se të të burgos ajo ty për një kote gjatë dhe të të shkateroji. Ska dyshim se me i pari për burgosje është aji që nuk flet mirë dhe që nëzeton në përgjigje. Sigurisht, të gjitha gjymtyrët e organet e njëriut e në përgjegjëse për këtë jetë, pasi Allahu i madhëruar në Kuranin Kerim thotë, mos shko pas diçkaje për të cilën nuk ke dijeni, vërtet, dëgjimi, shikimi dhe zemra, të gjitha do të merë në përgjësi, dhe zëmë në surën Isra, ajeti 36. Ditën e gjykimit, të gjitha gjymtyrët tona dhe organet do të dëshmojnë për diçka që kemi bërë në këtë jetë. Këtë e thotë Allahu i madhëruar në Kuranin e tij, kur thotë, kur të vi afër zjarrit, kundër tyre do të dëshmojnë veshët, syt dhe lëkurët e tyre për atë që kanë bërë. Sure Fussilet, ajeti 20. Në një tjetër ajet kuranor, Allahu i madhëruar në të rrit vëmendjen, duke na njoftuar se çfarë ndodh me organet tona kur thotë se atë ditë që do të dëshmojnë kundër tyre gjuhët, duart dhe këmbët e tyre për çfarë kanë bërë. Sure Nur, ajeti 24. Sërish në Kuran, në surën Jasin, ajetin 65, Allahu i madhëruar thot, sot ne do të avullosim atyre gojët e do të na flasin duart e tyre dhe do të dëshmojnë këmbët e tyre për atë që kanë bërë. Në këtë jetë, shumë një herë njeriu është i pafëmendshëm dhe i nxituar me fjalët që thot dhe veprat që bën. Ai fshesh shumë veprime e thënie në këtë jetë, shan, fyen, ose ndon vend e pa vend, por Allahu është i gjithë ditur dhe i mirë informuar për gjithçka. Ai është i drejtë, ai nuk i bën pa drejtësi askujt. Në Kuranin Kerim lexojmë, ju nuk e fshehet që kundër jush të mos dëshmonin veshët, syt e lëkura juaj, por nga do që besonit se Allahu nuk e dinte shumë nga ato që bënit ju. Sure Fussilet, ajeti 22. Dhe për çdo fjalë që e thot, kam pranë vetës një mbikëqyrës të gatshëm për ta shënuar atë. Lexojmë në surën Kef, në ajetin, në surën Kaf, në ajetin 8. Sigurisht në Kur'an në surën Infitar në ajetin 10 deri te ajeti 12, Allahu i madhëruar thot, ndonë se mbi ju ka rojtarë që ju vëzhgojnë, shënuas të nderuar që dinë gjithçka që bëni. Pra këto ajete të dashur dëgjues, na kujtojnë se ne jemi të mbikëqyrur plotësisht. Gjithçka shënohet dhe regjistrohet në çdo kohë dhe në çdo vend. Atëherë, flit çfarë të duash, por dije se ka regjistrues për ty. A mendoni kur i lexojmë këto ajete? A janë një pralajmim i frikshëm? Ato më së pari janë këshille për kryer për të gjithë. Dhe Allah i madhëruar në Kur'an thotë, vërtet, këtu ka këshill. Për çdo që ka zemër, dëgjon me vëmendje dhe dëshmon. Sura Kaf, ajeti 37. Ditën e gjykimit, çdo gjë do të shihet kur të na jepet libri i veprave tona. Sërish për këtë, Allahu i madhëruar në Kur'an thotë, dhe libri i veprave do të vijë përpara, do të shohësh gjëna të qartë, se do të tmerrohet nga ato që gjendën në të dhe do të thotë. Të mirët ne, çfarë është ky libër që nuk pas kalon asnjë send dhe vepër të madh apo të vogël pa shënuar aty? Aty do të gjejnë të shënuar gjithçka që kanë bërë. Zoti yt nuk i bën pa drejtësi askujt. Sure Kef, ajeti 49. Ajeti dëshmon qartë se gjithçka regjistrohet dhe njeriu do ta shohë ditën e llogarit dhënjes, punën dhe veprën e tij. Sikur të rrënjoset thellë në mendjet e myslimanëve ky ajet, por pse jo të gjithë njerëzve, besojmë se nuk do të dëgjojmë sharje, fyerje, mallkime nga gjuhët tona. Në Kuranin Kerim, sërish Allahu i madhëruar thotë, ata që lëndojnë besimtarët dhe besimtarët duke akuzuar për diçka që nuk e kanë bërë. Në të vërtetë, i kanë ngarkuar vetes fagin dhe shpifjen për gjunahat të qartë. Sure Ahzab, ajeti 58. Në sure Nur, ajetin 23, Allah i madhëruar thotë, vërtet, ata që përgojojnë gratë ndershme, zemër dëlira e besimtare, janë të mallkuar si në këtë botë, ashtu edhe në botën tjetër. Për ata, ka një dënim të madh, thot Allahu i madhruar. Këto dy ajete janë një paralajmërim dhe këshill për të gjithë ata që shajnë dhe fyejnë, përgojojnë e akuzojnë pa të drejtë. Të mendoni mirë para se të flasin, të fyejnë,
të përgojojmë apo akuzojmë pa të drejtë. Të mendohemi mirë, pra se të flasim sepse pasojat janë të rënda si në këtë jetë, ashtu edhe në jetën tjetër. Atëherë ditën e gjykimit, njeriu do të habitet kur të shohë me mecin të flasë të verbërin të dëshmojë. Këtë e thot Kurani i shenjt në këtë ajet kuranor. Ata do të thonë lëkureve të veta, pse dëshmuat kundër nesh, e ato do të përgjigjen. Allahu, i cili e jep aftësinë të folurit gjithçkaje, na ka bërë që të flasim, ai ju ka krijuar për herë të parë dhe tek ai do të ktheheni. Sure Fussilet, ajeti 22. Dhe Allahu është mbi këqyrsi i njeriut, e Allahu nuk i shpëton asgjë. Ja, se që thotë Kurani sërish për këtë. Mos mendo kur sësi që Allahu nuk e vren atë që bëjnë keqbërësit. Ai vetëm u ashtyn dënimin deri në ditën, kur sytë e tyre të zgurdullohen nga tmerrët që do të shohin, duke vrapuar me kokë lartë, nuk do të mund të lëvizin sytë, ndërsa zemrat e tyre do të jenë të zbrasta nga tmerri. Sure Ibrahim, ajeti 22-23. Cilido që bën një të keqe, me fjalë a me vepra, e bën për veten e vet. Në Kur'an, Allahu i madhruar thot, kush bën gjuna, ja ka bërë shpirtit e vet. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Sure Nisa, ajeti 111. Atëherë çfarë? Atëherë të kthehemi tek Allahu i gjithëmëshirshëm, të kthehemi tek fjala e tij, tek Kurani i shenjtë, ta lexojmë, ta studiojmë dhe ta zbatojmë në jetën tonë. Sepse, kur zbatojmë urdhrat e porosit të Allahut të madhëruar, arrijmë kënaqësinë e tij, sepse Allahu është ai që fal gjunahet. Këtë dëshmon ky ajet kuranor ku Allahu i madhëruar thotë, kush bën vepër të keqe ose ngarkon veten me gjunahe, pastaj kërkon falje prej Allahut, do ta gjejë se Allahu është falës e mëshirplot. Sure Nisa, ajeti 10. Kjo do të thotë që asnjëherë të mos e humbasim shpresën nga mëshira e Allahut, sepse Allahu në Kur'an na këshillon për këtë kur thotë: "Thuaj, o robtemi, që i keni bërë keq vetes me gjunahe, mos e humbni shpresën në mëshirën e Allahut. Allahu me siguri i fal të gjitha gjunahet." Vërtet, është falësi i madh dhe më shqiploti. Kthehemi te Zoti juaj dhe nënshtrojuni atij, para se t'ju vijë dënimi, sepse atëherë nuk do të mund t'ju ndihmoj askush. Sure Zumer, ajetet 53-54. Kur të dashur shikues dhe dëgjues nderuar të mos ja lejojmë vetes tonë që të na mashtrojë djalli i mallkuar. Misioni i tij është nxitja për urrëtie, për armiqësi dhe për largimin e njeriu nga rruga e Allahut të madhruar. Allahu e përshkruan kështu në Kur'an kur thotë: "Vërtet, me pije alkolike dhe me bigjos, djalli kërkon që të fus midis jush armiqësi e urrëtie dhe të shmang nga të kujtuar e të Allahut dhe kryerja e namazit. Prandaj, apo hiq një dorë." Sure Maide, ajeti 91. Allahu na mundësof që të jemi në rrugën e tij me gjithë qenjen tonë. Allah na vëf për atyre që shfrytëzojnë mirësitë e tij aty ku fitohet kënaqësia e Allahut, si në këtë jetë, ashtu edhe në jetën tjetër. Të përpiqemi të jemi prej atyre për të cilët Allah i madhëruar thotë në Kur'an. Me të vërtetë janë të shpëtuar besimtarët, të cilët janë të përulur në namazin e tyre, të cilët shmangën nga fjalët e kota. Sure Mu'minun, ajeti 1-3. Gjithashtu Allah na kujton në Kur'an, thot, robtët e gjithë mëshirshmit janë ata që ecin thjesht në për tokë, dhe kur të paditurit i sulmojnë me fjalë, ata përgjigjen paqe qoftë. Sure Furkan, ajeti 63. Dhe ti përmbani dhe këshillës të profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, me të cilin do të mbyllim edhe temën tonë dhe ditës sotme kur thot, frikësojni Allahut kudo që të jesh, pasoje të keqen me të mirë, sepse e mira largon të keqen dhe sillë mirë me njerëzit dhe me moral të mirë. Dhe me këtë hadith të profetit Muhammed, paqja dhe bekimet të Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, kemi mbyllur edhe temën e ditës së sotme pikërisht pra për rreziqet që sjell gjuma, por jo vetëm siç e pamë nëpërmjet ajeteve të Kuranit, duke lutur Zotin na bëjë prej veprimeve dhe na bëjë të kemi kujdes me gjuhën tonë.
Ndajmë së bashku, duke ju lënë në mëshirën dhe begatinë e Zotit, në përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Ju lutem takofshim.